Diku në zemër të Italisë shtrihet Firenca, qyteti monumenteve që pikturojnë peizazhin qytetar dhe që një herëz i ofrojnë syrit tundueshëm, ashtu përfshirë në një mbështjellë romantike të natyrës së papërsëritshme të Toskanës. Firenca, qyteti bukurive mesetare që krye lartojnë në përqind vjeçar, teksa përcjellin ashtu vijueshëm poezinë e formave e të ngjyrave. Firenca, qyteti piknisjeve gjeniale që udhërofejnë pa imitueshëm përmes historisë së mbar njerëzimit. Firenca, qyteti Dante Alighierit, që me poezinë e tij profetike i dha jetë gjuhës atij në gadishullin e përtej Adriatikut. Firenca, qyteti Brunelleskit, që me format e mrekullueshme arkitektonike i dha shtys kapërcimit të mesjetës drejt kohërave moderne. Firenca, qyteti Machiavellit, filozofit dhe politikanit që krijoi shkencën moderne të politikës. Firenca, qyteti Davidit të Michelangelos, që nuk resh së tërhequri mira e mira vizitor nga të katër anët e botës. Firenca, qyteti Amerigo Vespucit, lundërtarit të famshëm, emrin e të cilit mban kontinenti i matan Atlantikut. Firenca, djepi humanizmit, kur orëzuar me rilindjen italiane, një qytetërim i ri që pushtoi mbar kontinentin e vjetër. Firenca, qyteti muzeve të panumër të artit dhe kishave të mrekullueshme, ban me xhelozi aty pas mureve të tij të gurta 30% të kryeveprave artistike të mbar njerëzimit. Janë mrekullitë e Penelit dhe daltës mjeshtërore që për shekuj e shekuj me radhë do të revolucionarizonin botën e artit të formave dhe ngjyrave. Qyteti Zurifil aty nga shekulli i parë para lindjes së Krishtit, por arriti majat më të larta të civilizimit nga shekulli 11 gjerë në shekullin e 15 si një qyteti lirë e i pavarur. Në shekullin e 15, pushteti ra në duart e familjes Medici, që më vonë e zgjeroi ndikimin e saj për tej kufive të Firences, duke krijuar kështu dukatin e madh të Toskanës. E kështu lindi historia e mirëfillt artistike e qytetit. Ishin Medicit, mecenet e apasionuar të artit, që në vazhdën e shekujve do të mblidhnin sa e sa artist në qytetin simbol të një mend të artit. Njeriu tani më u bë qëllimi vetëm dhe i fundëm, duke dominuar dhe vetë natyrën e historinë. Brunelleschi zuri të projektoi një numër monumentesh në një konceptim krejt të ri të ligjeve klasike, duke zënë kështu një vend të pakrahasueshëm në historinë e arkitekturës së mbar rruzullit toksor. Fal fantazisë së tij të mrekullueshme dhe mjeshtrisë së artistëve të mëdhenj të fillimit të shekullit të 15, Firenca mori emrin qyteti i rilindjes. Në qetësinë e tij kërcënuese, lumi Arno gjarpëron përmes qytetit, duke thyer sadopak ftohtësinë dimërore të arkitekturës së gurt. Duket sikur ujërat e lumit ndajnë e një herëz i bashkojnë të dy anët e qytetit,
që rivalizojnë me njëra tjetrën për të zaptuar fronin e mbretërimit artistik. E ashtu pa evitueshëm, syri duket sikur përpin poezin e urës së moçme, Ponte Vecchios. Është një oaz këmbësorësh, udhë kalimi, shesh e treg bijuterish një herazi. Në shekullin e 15, të dy anët e saj ju rezervuan veç argjendarve dhe tradita vijon edhe sot e kësaj dite. Muzeu Uffizi, një ndër muzet më të famshëm në botë, ku ruhen kryeveprat të rilindjes italiane, u projektua fillimisht nga Vazari në vitin 1559 e mëtej në vitin 1585 u përfundua nga Buontalenti dhe Alfonso Parigi. Radhë të pareshtura njerëzish presin edhe në këtë fund vjesht, herë me orë e orë të tërë për të hyrë në muzeun e veprave të artit të pakrahasueshëm të qytetit simbol të artit. Historia e qytetit të rilindjes shpaloset përmes ngjyrash në tablot mjeshtërore të artistëve të famshëm fiorentin. Veprat e Giotos, Filippo Lippit, Piero della Francescas të përcjellin drejt sallës më të famshme të muzeut, ku mbahen sa e sa veprat të Botticellit, piktorit të elegancës femërore. Pranvera dhe lindja e Venusit. Thuaj si një pikë takimi e njerëzve ardhur nga të katër anët e rruzullit tokësor. Dhe kryeveprat e katalogëve vijojnë të mrekullojnë ashtu pabesueshëm. Familja e shenjtë e Michelangelos. Venusi Urbinos, kryevepra sensuale e Tizianos. Veprat e Rafaelos me pastërtinë e linjave të tij. Peizazhet veneciane të Canaletos. Figurat e stërgjatura ngjyrë gri të El Grecos. Autoportretet e Rembrandtit, mjeshtit të kontrastit dhe thellësisë shpirtërore. Autoportreti i mistershëm i Leonardo da Vinci-t, piktorit të misterit. Koka e prerë e Meduzës me sy të shqyr, gallahtari i fundjetës së dhunshme, kryevepra e Caravaggio-s. Diku në korridorin që lidh sallat e muzeut, një portret i Skënderbeut, pikturuar nga artisti fiorentin i shekullit të 16, Cristofano dell'Altissimo. Aty pranë ndodhet Palazzo Vecchio, bashkia e qytetit, që ngrihet në sheshin Signoria, ndërtuar aty në të hyrë të shekullit të 14, rezidenca e njëherë njëkohshme e familjes Medici. Ndërtesa mori emri Pallati i Vjetër, teksa Duka i Madh ndroi vend banim, duke u vendosur përfundimisht në rezidencën e tij të re në Palazzo Pitti. Aty në gurët e mëdhenj të pallatit, një portret punuar me dalt. Vendasit rëfenë se është një autoportret i Michelangelos, skalitur pa u parë nga mjeshtri i madh me duart pas shpinës. Natyrisht askush nuk e di ku ndahet e vërteta nga legjenda. Fontana e Neptunit, që ndryshe quhet Fontana del Biancone, për shkak të ngjyrës së bardhë të skulpturës së Neptunit, rrethuar nga skulptura Nereidash, Tritonesh dhe Kuajsh.
Në qendër të sheshit ngrihet skulptura ekuestre e Cosimo së parë dei Medici, punuar nga Gian Bologna në fundin e shekullit të 16. Loggia de Lanzi, një muzej mirëfillt në ajër të pastër. Veprat të Gian Bolognës realizuar në të dalë të shekullit të 16. Rëmbimi Sabinave. Nuk mund të mos kundrosh Perseun e famshëm me kokën e prerë të Meduzës, punuar nga Cellini dhe grupin skulpturor të qenëve mitologjike, ku spikat një herëzi talenti i mjeshtrit të argjendarisë e të skulpturës. Duomo, katedralja e katërt në botë për nga përmasat. Mjegulla mëngjesore më shtjell lartimin madhështor si për të të kujtuar përmasat qiellore të ngrehinës së hyjnive. Brunelleschi projektoi kupolin madhështore në formë tetkëndshe që përfundoi në vitin 1434, duke krijuar kështu bazat e arkitekturës së rilindjes. Dhe arkitekti duket sikur kundron në përjetësi krelartuar kupolin e mistershme të mendjes së tij gjeniale. Aso kohë ishte katedralja më e madhe në botë dhe për herë të parë në historinë e arkitekturës nuk u përdor asnjë pikë mbështetje gjatë ngritjes së kupolës, gjë që u përsërit nga Michelangelo në ndërtimin e kupolës së San Pietros në Vatikan. Një rip i papërfunduar përqarkon kupolin e Brunelleschit. Ishte Michelangelo që ndaloi vijimin e punimeve për të realizuar ato që artisti i madh i cilësoi si kafaze pëllumbash. Fasada është realizuar në gjysmën e dytë të shekullit të 19 në stilin gotik fiorentin. Janë përdorur mermeret më të famshme të Italisë, mermeri bardh i Carraras, i blert i Pratos dhe i kuq i Sienës. Kampanare e Giotos, 84 metra e lartë, u projektua nga Giotto dhe u përfundua nga Talenti në vitin 1359. Është kulla që të rejtë sajsa turist që nuk humbin rastin të ngjitin 416 shkallat e brendshme për të mbërritur në katin e fundit, nga ku mund të kundrohet në lartësi i gjithë qytetin ngjyruar në të tjegullt. Porta e Parajsës në pak zimorin që ndodhet faqe katedrales, punuar nga Ghiberti në ndikimin e Donatellos, paraqet skenat të ndryshme të dhjatës së vjetër. Santa Croce, ndërtuar në mesin e shekullit të 15, një ndër kishat më të bukura gotike të Italisë, paçkase me një fasadë të vonshme punuar me mermerin e Carraras dhe me mermer të gjelbër të Pratos. Brenda në kishë ndodhen varet e Michelangelos, Machiavellit, Rossinit, Galileo Galileit, e sajsa të tjerve që kanë lënë gjurmë në historinë e mbarë njerëzimit.
Statuja e Lirisë, një vepër realizuar nga Pio Fedi në vitin 1872, që simbolizon lirinë e poezisë. Vallë, çfarë dallon statujën simbol të New Yorkut, realizuar nga skulptori francez Bartholdi, nga vepra paraardhëse fiorentine? Diku në një kodrin, Piazzale Michelangelo dominon gjithë qytetin. Një grup xhirimi i Bollywoodit ka ardhur nga India e largët për të luajtur skenat karakteristike me muzikë të një filmi. Diku një shtëpi ku Dostojevski ka shkruar librin e tij të famshëm Idioti. Aty pranë, Muzeu Palazzo Pitti, projektuar nga Brunelleschi, ku ruhen veprat e artistëve të famshëm të Rilindjes. Diku veprat e Donatellos që shoqërojnë nëpër udhët romantike të qytetit. Kapele Medice, projektuar nga Michelangelo. Sala e princërve dhe sala e gjeniu të Daltës, ku prehen Medicit, mecenët më të famshëm të artit në mbar njerëzimin. Nuk mund të ndash as pak madhështinë artistike të arkitektit dhe skulptorit Michelangelo. Piazza Santissima Annunziata. Një spital për fëmijë, vepër e Brunelleschit, që duket si një muzej mirëfillt arti. Sa e sa histori të dhimbshme me sjetare fëmijësh të gjorë, lënë në dorëzim suorove nga nëna të Vobekta, fshekjo dritares e moçme. Një monedhe ndarë për gjysmë ishte e vetmja shenjë identifikimi që ndoshta do të ribashkonte ndonjë nën fatlume me fëmijën e saj të braktisur. Nuk mund të largohesh nga qyteti i artit pa vizituar Muzeun Akademisë së Arteve të Bukura, një cikël veprash sugjestionuese të papërfunduara të Michelangelos. E aty në krye të sallës Davidi, simboli i një ment i Firenzës. A është Davidi, Herkuli, apo thjesht njeriu i Rilindjes së papërsëritshme të mbar njerëzimit? Diku një vegël e moçme muzikore në sallën e historisë së muzikës fiorentine, si për të dëkujtuar se qyteti gjigant i krijimit artistik ka shpërthyer në të gjitha fushat e artit. Firenze, qyteti muzeve, pjesës atë një menta të qytetit muzeta artit. Firenze, qyteti gjenive të mendis dhe ndjenjes njerëzore. Firenze, qyteti delikatesës aristokratike dhe paqesisë shpirtërore.